s'kam pas mundësi me i marrë ata kompjuter, mu më blani shije me shumë pikë pyetje. Tash u përmend pak më herët edhe prokurori përveçëm me emrin Blerim Isufaj, cili ka marrë 19 vota nga Këshilli Prokurorial për qenë krye prokurori shtetit. Kjo ka zgjuar dyshime të mëdha se ka marrë absolutisht krejt votat e anëtarëve thujse. S'di sa janë kështu saksisht 13, më duket janë, po 19 i ka marrë. E për të analizuar ngjarjet, për dalë pak prej kësaj, çka ka thonë një parti apo tjetra, për i referohemi deklaratës së Shtetet të Bashkuara të Amerikës, që besoj për gjithë ne është kredibil prononcimi i tyre, qëndrimit me 9 tetor vitit 2020. Kur është tërhekën nga procesi monitorimit në Këshillin Prokurorial. Nëse më lejon disa sekunda, po e lexoj, sepse është më rëndësi për me sjellën vëmendje për shikues. Ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shteteve të Bashkuara në Kosovë, nëpërmjet një deklarate ka thënë se në proceset e zgjedhjes së anëtarëve të ri të Këshillit Prokurorial të Kosovës dhe krye prokurorëve janë prishur në themel. Ambasada amerikane ka luajtur një rol monitorues dhe mentorues në proceset për zgjedhur anëtarë të ri të KPK-s dhe për zgjedhur krye prokurorët. Fatkeqësisht, ne besojmë se këto procese tani janë prishur në themel. Atyre u mungon transparenca dhe u nënshtrohen konflikteve në rritje të interesit. Ambasada SBA-s thot se më nuk do të marrë pjesë në këto procese, pasi përfshirja më tejshme ambasadës mund të interpretohet në mënyrë të gabuar si një miratim i këtij sistemi të prishur. Broken, edhe ti e di, fundamental, prokurorët duhet të zgjidhen në bazë të kualifikimeve të tyre, jo në bazë të përkatësisë politike ose lidhjeve. Okay. Por me kursy prej kohës, do thot mu kjo deklarat, mi jep argument për me ngrit dyshimet serioze se në Këshillin Prokurorial të Kosovës janë shëndrua aty në një pashalluk ku do stat i bëjnë shërbime njëri tjetrit. Kemi pas një deklarata ku Zoti Lumnezi i bën presion presidentes së Kosovës që ta shpallë emrin e Blerim Isufajt si krye prokuror, ndërsa Zoti Blerim Isufaj e shfajson në çdo akuzë dhe e mbron krye prokurorin Lumnezi nga ish kolegët e tij prokuror, dhe kjo domosdo që çonte të dyshime të thella që më pas edhe reflektohen në fjalimet në fortorët e kuvendit. Në rastin Agip Krasniqit, unë du që të gjykohet pa kur farë ndikimi, edhe reagimet e pushtetit janë të tepërta, s'ka pas nevoj për gjërat e tila, sepse nëse është i pa fajshumë, nëse gjërat ka ndodhë pa vedijen e ti, pa miratimin e ti, ajo do të shihet. Me gjitha të, për mu brengohë se është ky theksi Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Qërë? Këthera në bazë, ku ata e shpallin do të thotë këtë proces jashtëzakonisht të dyshim, dhe këta njerëz ndërmarrin kësi lloj aksionesh mediatike që neve na zgjodhin pikpyetje të mëdha. Se cili është qëllimi. Dhe më pas atëherë fillon ai debati i pafund, ku opozita dëm me dojë mos ta zhyt një qeveri në afera korruptive, ndërsa pushteti e lunat lojen për të ngritur gishtin drejt një prokurori që dorën në zemër prej 15 viteve sa është në sistemin e drejtësisë, mua nuk më kujtohet për ndonjë sukses të posaçëm. Unë e krejt që kam kujtohet, janë 7 raste të cila Gjykata Supreme kanë konstatuar si e ndërmarë në favor të palës që ka qenë dëmtusja. Pra, në dëm të... Të thush të atëraste i ka hupë Blerim Isufaj edhe ty ato të kujtuar. Prokuror, prokuror. Dhe a i ka deklaruar, prokuror të prokurorit speciale, janë këto të evidentuara në raport, dhe a i ka deklaruar ndodhë nga që s'kemi kapacitete, i kemi 1 milion të trasheguara nga Euleksi dhe mund të ngrisim ndonjëhera këta kus, pa i